Jo, përshëndetje shipë dhe mirë se erdhët te një video re për gaming. Mirë se erdhët shipë te një lojë. Ku na jena një hajn? Një hajdut. Edhe ky hajdut i shipë është kogja i bukur, vetëm shikan. O është facer, nuk po them që son facer, edhe ka rapi nalet me litarte poshtë. Edhe kena me vjell. Qa diamantin, qa tje që kushton 10 milion euro ama shumë. Mirë po shipë nuk është qa qlet me hinja ty. Edhe nuk është qatë shlejt që shpo me nënë ju, okej? Okay? Se ju me nënë që unë e muj me heca, po? Po, mëre, po, po, që shjo, muj me heca, na edhe me marrë vetëm aty, vishke na me nëllë laserat, edhe muj na me heca. Jo, shipe, problemër, se kjoj personi nuk kecë vetë, duhet, unë e me gjymëtyrë të ti trupit, duhet me shti me heca. Për shemull, muj me alovis kokë, pastaj dorën, oh, mos rëzo, mos... Da me thonë, shipe, duhet unë e me alovis këton si pas gjymëtyrëve trupit. Që, sikur ku të në të në buron t'ja bon. A një të e po shqipe, do këtë që është e letë, po në shumë e shtirë, shë. A përshë, ta është duhet... Oh! Banja që shto, banja. Oh my god! Oh my god, e kalu! E kalu! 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 E ca pak! Edhe pak! Edhe pak! Që du laseri! Oh, edhe lëllu! Më bashkë me të... Jo, jo, ma ka... Që qam ka bon? Ma ka këthi dorën kënina. Oh my god, vish pak. Që shtu komën tjetër. Vish pak, ta këthe ka una tjetër. Që shtu komën. Oh, çaj tu bomra ashtu çaj tu. Ej, çu çu shpo knaqe si unë kem koni vogël çelush, çu ton kauç. Më thoshin në shtëpis, mos e gjoki që kanë te pusht thoshin. Okej, okay, çu ky djal ka më thë qafën, a? Okej. Okay. Çe ton ti alojna çu shtu, çe dorën çu shtu, edhe më duket tash mujna çe soj çu shtu, edhe tash mujna më duket me ic apo. Okej, okay, çu oh! Okej. Okay. Do më thon, oh my god, inshallah zbia nena. Oh, që shumë rëtë... What the... Okej... Okay. Oh, më rina goti! Jo, jo, dhe pak edhe... Mos, bjen! Mos! Klutëm! Klutëm nalt me shku! Edhe pak... Që ku është diamant i sofer aty? Oh, my god... Duko të është me saj diune të ke loja, është ma mirë... No, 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 mos bjerë këtu se tani lasirim që në të tje. Që që këmë thonë shqipëm do këtë ma lejtë është këtu me dorë me ecë, se sa me ecë me komë, se me komë shumë e merë një farfuqia dhe silët nëjërë që shtu palidhja, amo me dorë besojnë është mas mirëti, do të që to dorën mja qitë që shtu për me mujtë, pas ta i këton që shtu, edhe ta është mujtë që shtu me ecë me bryllë, vesh pak, pëse mërë e komë, u qaj mërë komët për pjetë, se si e femën, si e të lindë, vesh qaj për pjetë, që, ok, nashta, ja, që shtu s'po banë, o, nashta mujtë edhe që shtu me ecë. Para me në shqipe me artë dikush policia dhe me po ojnin. Qa ka mërë kjo kështu? Qa o të po më rojnin kështu? Qa... Mëson s'mund. Okej, okay, mdo këtë shqipe... Mdo këtë... Mdo këtë... Oh my god... Vesh pak bënja kryt qështu... Komve qështu bënja komën si... Oh, zë që shqyqoj ka komët... Okej... Okay. Mdo këtë shqipe mirë... edhe pak mdo këtë... Shikënë ku jena për me morë diamantin... Pasha zotin që se se morin për që ka që ofër, shumë ko me morë dhe noti. Një ka bimi vogël, ka dal, shtu ju për pjetë, dorën tjetër, qashtu, komët, ekipi këtu, qashtu, gujnët për pjetë, s'kali edhe, se qashtu, gujnët për pjetë, nështa me këtë dorën tjetër, jo, mas se të poshë, qashtu, shtri ju për toke, s'kali edhe, ajde, jo! Okej, okay. Edhe dita që ka me bo gabimi fatal. Okej, okay. Edhe pak. Oh my god, që e në tuik, edhe pak. Qa shtu? Oh my god, edhe pak. Një duar të rokit e shipe, ju lutën posha zotin e madhë. Dhe me thonë, ma në funve që janë grejnë komët pak edhe tjetërën. Oh zot, ndo këtë kena më rinë shipe. Nuk bën ma në funë shipe me bo nëj gabim që tu, ha? Nuk bën nëj gabim me bon. Se pasha zote me bon një gabim që tu në fund tani. Oke, okay, ypa nalt. Yes! Oh my god, gjithë këtë punë e këmë bon. Dhe me thonë shqipe kena marrë diamantin. Mirë po, vetëm 20% punës e kena kry. Tjetra 20% e punës është vesh më këthuj, dhe me thënë ku jenë akon edhe më lëshup me ykë përpjet me litarë. Pasha zotën e ma shumë loje vështirë ka qenë. Okej. Okay. Ej, wow, pëthësht diamantin.
Ok. Oh my god, para me na me bo me thuj diamantin. Qa e tu bo mërë kështu. Po e cë mërë burë si njerë, qësh mja qitë krojnë për mes, qështu ok. Nuk e di pse be qështu po bën ky. A tash më do këtë e cë mirë qështu do të mja bo më po. Po qëfar të mërë, nuk e di qësh mja bo dorën për mes ma shpejt. Gjithmon, ose koma, ose... Qa pëshe, a jem qëtë anena mu. Qashtu, qashtu, atë pak, no, edhe pak, edhe pak. Mos në gjuj kënena. Rrujma dhe me thonë gjithmo në më gjuj në anena mu. Edhe pak. No, be qype ku po më gjuj. Mos. Mos u këthe mu të tje. Qyti që ka vendos. Që e ke vendos diamantin ashtu në krye, oh my god, vesh pak, shipe nuk duhet pasha zotën. Nuk duhet me bo na i gabim se po tut na po kthejna apet. Okay. Oh my god. Po tut na po kthejna apet te laseri, se laseri janë shumë i keq. Edhe dhe me thonë kthejnë anena, ka una e kundërt. Pasha zotën. Shumë loj me të bo nervës, pasha zotën e madhë, shipe. Nuk e di, sajnë të e po mirë po shumë të bo nervës ke loja. Aspari që sun mund është me yp. No, që se po këthejesh apet aty të mys. Qa shto? Bo në djali mirë. E mos o bon pis. Mos. Që shka jet. A je më nërmal ti? Mos. O burë, qa komër, qa s'jem të mojt me kalu, qa tonë, që se po bish në mos? Mos t'lutëm, vesh qa ty mos bjen, vlot kom. Nashta qështu mu imi qit komët. Edhe tash ndoshta mu imi me kalu. Okej. Okay. Ndoshta mu imi me kalu. Qyrebe qysh. Oh my god, ndo këtë du me kalu shipe. Oh my god, yes. Man fun. Qërë se po këthejesh? Rasish, po t'ja, po t'i piso arament, po këthejesh për mas. Se shka ku mejk për me morë këtë fërë diamonti o borëve shja ka vlejt. Okej. Okay. Pasha zotën e malë. Oh, zët. Mi ka të shqipe drejt, kjo luj është e bome vetëm për qëton. Dhe me thonë, është një luj që të nervozën, në që se a, e ki një po që akumik. Dhe me thonë, se nuk më nëshme ditë qysh me e që të tjetë. Ti me nesh që e ki për shemë me bryllë që ashtu mejtë. Mirë po momentin që ti e bënë, kjo janis këthejet për masë. Edhe që a i laseri ju konë shumë i keshit këthejke për masë. Kështu që shqipe në që si korë një luj interesant. Mytne me një like, me një koment, edhe mos arën qëshme modhe me bo subscribe për video të rrallë që vinë qështu që sharoke. Mytne me subscribe, kështu që kena mu po shumë shpejt në video të rrallë që vinë. Miro po shumë.